as ai as curcurs ca mult me n-a trecut ca când ola dit. Po ai ca ce ca dor chat motor ce une besoi ce ai cure ca vrei ce munet murzu me motor. Tu mundu me kontrolu motorin, mos me prish motorin, e kam shu me kryt në bankin. Mos me shu në atë bankin, ai s'kish pos kur gjo. As komën se ka pos thyme, as gishtin. Me vazhdu edhe me gjithë me njërën, qysh me te i kalu qët dhimbjen. A kështë mujtë me ndonë me njëve, qysh ka ndonë aksidente, të fare thona? Po, po. Ai a ditë, në fakt, 2-3 ditë për para e kishë thirë do shokët që shkojshin bashkë. Po, ata kritë e kishin pos do punte, a i në fund ka thonë nëse po donë kërkush me orë me mu deri në Shkup, i ka tek, veç a i shkoj kje veç ashtu, i ka tek, ka shku deri në Shkup, ose dikun deri në mal dikun, ka shku edhe vetë, nëse s'ka pos shoqnin. Po, a ditë unë isë me një shok kudujevës edhe a ju ka me motor, po a ju ka për para atine. Ashtu që shna kanë tregu, se asaj s'ka mujt me ditë që ka kanë dola ditë. Po, ju njës krejt në regull, ju në konë, edhe në kanë tregu tek ma vonë, këta shokt motorista, që Emiri gjithë u konë i fundit. Gjithë e ka përcjell grupin e vetë, edhe ai gjithë u konë i fundit. Edhe a ditë, ai shok u konë i për para, e miri u konë mrapa, veç këta dy u konë. Edhe aty as kërkush s'ka mujt me na tregu që ka ndolla ditë. Rruga u konë pastër, autobani është në regull, nuk ka pas as kthesa, as kurgjo, as shias. Qka ka ndolla në atë moment, na hala nuk, as na vetë nuk e dim. Bashorti disa herë, ka dalë në bëngjarjes, nuk ka vrit kur gjo që ka mujt me pengu motorin. Po me siguri në një moment e ka hup kontrolën, edhe pse këshok në ka tregu që nuk kanë shku shpejt, se nuk kanë shku, se kur shkojshin për qef, shkojshin edin me një... Kadaldolje. Tash qka ka ndolla dit nuk di. Nuk di se une veç jëmë të dëshu që e ka hu pak stabilitetin, kontrolën edhe të rujt motorin, a i ka mujt se aty ka mujt vetë murzu edhe me lëshu motorin, motori le qëkon, a i kish pështu. Po a i qëka që ka dosh qatë motor, që une besoj që a i kure ka vrej që munet murzu me motor, të mundu me kontrolu motorin, mos me prish motorin, e kam shu me kryt në bankin, se onë është kam pas ato bankinat e metalit, se vetëm në një ven, zdia është në tja, thamajt, vetëm në një ven në krye ka pas varën, kër kun tjetër s'ka pas. Me thonë, aj, mos me shu në atë bankin, aj, s'kish pos kur gjo, as komën se ka pos thyme, as gishtin. Veq e kam shu që kur urzu, na qështu tash po mendojmë, tash nuk e di as kur s'ka mujt me na tregu sak qka ka ndodhë. Po aty me njëherë jë nalë vetura që kanë kalu, bile një gru që është motor medicinale në Zvicër, edhe bashkë bile punon në emergjens atje. Ajo u nalë me bashortin aty edhe ka mundu mi jep ndimën e parë, po nuk ka pas aji në moment, në atë moment e ka ndru jetën. Ajo bile ka qenë personi i parë që në kanarë nesërme në kryshnosh, se asajo si ka ditë as kush jena, as kush është e mirë, po edhin qka që ka ka dhim të mirë a ditë që tërë natën e ka lypë edhe e ka gjithë vajzën në Facebook edhe e ka kuptu kush jena, uartë e banesa edhe më ka tregu
që u kanë aty, po nuk ka pas shans as për ndimin e shpejtë. Se mandej, jënor, edhe këta ferizojt, ama a i s'ka pas sheja të jetës. Edhe veç e kom pyta ato, rasisht më s'ka tregu diqka. Ajo, me... jo, tha, jo. Ka pas në moment të ikin. Po, ju vezon, qysh e kujtoni takimin e fundit me njërë? Se fjallit e fundit që i kini shkëndi me njërë e tjetërën? Qajo u konë, nga rosh. Veç qajo fotografinë e kom non-stop para syve, se është ka qenë momentin e fundit kur kena folë. Qatë fotografinë e kom non-stop para syve edhe fotografinë në spital Ferizaj kur jena shku.